Ishte përndjekurit politik në Shkodër kanë reaguar ndaj deklaratave të një ditë më parë të sekretarit të Partisë së Punës Gjon Bruçi në 79 vjetorin e çlirimit se Enver Hoxha dhe diktatura e tij nuk kryen krime ndaj popullit shqiptar. Kryetari i shtëpërndjekurve Zenel Drangu shprehet se askush nuk duhet të provokojë mbi trupat e pajisjes që vrau Enver Hoxha, ndërsa i bën apel politikës shqiptare të miratojë ligjin që dënon krimet dhe simbolet e komunizmit. Është pa drejtë që të provokohen. Gjithë ata që janë pushkatu, janë rrëth 601 këtu në qytetin e Shkodrës dhe 3.000 familje të internume dhe 3.000 të bërgosur. Ashtë i patricia madhe, onë mërë me fenomenin, jo me individin. Kja i përket për shtetit, parlamentit, që a regulator, që me qiti liqë për dënimit e simbolive të komunizmit. Ish kryetari par i Bashkisë Shkodër pas viteve 90, kur sistemi ndryshoi, Filip Guraziu, thosë se deklarata e Gjon Bruçit është e turpshme, ndërsa sipas tij, është faji politikës që ende nuk ka dënuar krimet e diktaturës. Këto deklarata që janë bërë dje, janë me të vërtetë të turpshme, që s'ka pas krimen kohë komunizmit. Ne nuk merrna as me individin, as me ata njerëz që sillen rreth tij, nuk ne interesojnë hiç. Ne merrna me ngjarjen, ne merrna me dukunin. Çka ka ndodhur? Ka ndodhur një skandal i madh. S'ka krime. Unë jam djali i atij që u përshkatu pa gjyq në 51-shin dhe vet Ramiz Alia në 91-shin kur ishte president organizoi plenumin e gjykatës nalt dhe i shpallit pa fajshëm. Gjek Beçi në një tentativë për t'u arratisur nga Shqipëria, humbi vëllain 25 vjeç nga plumbat e ushtarëve të diktaturës dhe vet ai mbeti i plagosur rënd. Enver Hoxha ka qenë ai që ka bërë krime pa gjyq dhe një nga ata jam vetëm këtu që jam me plumën tup. Në një kohë që Ramiz Alia pasasi ti e ndryshoi ligjin dhe mua prapë me vran vëllain 25 vjeç. Dhe mua kur e kishin ndryshuar ligjin, ka krim më makabër se kaq. Pra unë për një kunavajtje penale, humba vllajën 25 vjeç. Ky debat lidhur me të kaluarën komuniste zhvillohet çdo vit teksa ka ende nostalgjik të asaj kohe, duke qenë se në Shqipëri mungon edhe pas 33 vitesh një ligj që dënon krime dhe simbolet e diktaturës së Enver Hoxhës.